Regjimi i presidentit sirian Bashar al-Assad është gati të përdorë armët kimike. Paralajmërimi vjen nga politikani më i lartë sirian që dezertoi dhe u bashkua me opozitën, Nawaf Fares, që deklaroi për rjetin BBC se Assad nuk do të hezitojë të përdorë këto armë nëse do të jetë nevojshme. Ish ambasadori sirian në Irak madje bëri të ditur se sipas disa raportimeve të pakonfirmuara, këto lloj armësh mund të jenë përdorur tashmë në qytetin e Homsit. Sipas tij, bombardimet më të mëdha në Siri janë orkestruar nga regjimi në bashkëpunim me rjetin Al-Qaeda, që kërkon hapësirë për të gjetur mbështetje dhe mënyra për të terrorizuar sirianët. Dihet se Siria ka një sasi të konsiderueshme armësh kimike, çka ka shtuar shqetësimet e vendeve fqinje dhe qeverive perëndimore për sigurinë e këtyre armëve pas rrëzimit të regjimit. Për ish ambasadorin sirian, Assad mund të përdorë armë kimike kundër opozitës, dhe ai mund të largohet nga pushteti vetëm forcërisht. Ndërka që dërguari i OKB-s dhe Ligës Arabe Kofi Annan pritet të zhvillojë bisedime me presidentin rus Vladimir Putin për Sirin, në një kohë kur u shtuar presioni ndaj Rusisë për veprime më të ashpra kundër Damaskut, ndërsa sekretari i përgjithshëm i OKB-s Ban Ki-moon do të mbajë bisedime me leadershipin kinez që së bashku me Rusin kanë vendosur veto kundër sanksioneve. Ndërkohë dhuna vijon të përhapet në të gjithë vendin dhe në kryeqytetin Damask, ku rebelët janë më të organizuar në përballjen me ushtrinë dhe milicinë.